Është momenti për të prezantuar pikërisht të ftuarën time, e cila është një emër vërtet një nga figurat e stikatura të televizionit. Nuk e kufizoj vetëm tek kënga, por në përgjithësi tek televizioni, sepse ka bërë edhe televizion dhe vazhdon ta bëjë. Në fakt, është momenti për të prezantuar Ketlin Pjalmin, që është e ftuara ime për sot në login. Mirë se vjen Ketlin. Përshëndetje Mario, është gjithmonë kënaqësi më ardhur të ku e kam nisë. Të falenderoj. Është e vërtet në fakt piknisja jote e parë është pikërisht tek televizioni Rozafa, apo jo? Televizioni Rozafa dhe qendra kulturore e fëmijëve janë dy vendet ku në rikujtimet më të bukra të fëminisë. 7 vjeqe, Rozafa besoj tonë, edhe ona të kuptovaj që mund të prezentoj. Kur ka qenë hera fundit që ke qenë në televizionin Rozafa? Si e ftuame. Në ambjente dhe televizionin Rozafa. Si herën e fundit kam kanë për diçka trish, ka kanë vdekja e miku toni Ergidinit. Edhe ditë nuk është se e shijova atë shumë. Pra u bën ca kohë. Po, po, ka kohë. A ndjen nostalgji sa herë që vjen në televizionin Rozafa? Shumë. Gjithmonë kujtime të bukura apo ndonjë kujtim? Ne jemi gjelozë për ju. Vërtet? Okay. Ja, sinqerisht ta them, po Dorca në TV Rozaf ruaj vetëm kujtime të bukura. Ndoshta kam kanë e vogël, edhe kur je vogël shumë gjëra nuk i kupton, por faleminderit tyne, ambienti ka kanë aq miqësor për mua, ka kanë gjithçka aq çef. Isha fëmija i parë ndoshta në atë moshë që prezentosha. Edhe më kujtohet një detaj që kam dhënë lajme të një ditë. Po. E kujtoj si sot, vesh me bojroza. A është e regjistruar ose diçka? E ke të mbajtur të filmuar? Unë personalisht se kam arkiva e Rozafës duhet ta ketë pa tjetër. Nuk e bëjmë dot të mundur tani, jo, sepse kjo ishte e papritur. Një pjesë e publikut besoj e kujton, sepse ishte si skup për momentin, çanolli, nuk u prit te një fëmijë i vogël i veshur me bojroza me kapele. Duke dhënë e lajme, ndërkohë, kjo është një kujtimi bukur, kam përshtypjen, por emisioni jote në televizionin Rozafa ishte për fëmijë, apo jo? Miq të Ketlins, ishte një... Tje banë më ndo, kjo edhe titullin. Po tjetër, ko kenë, gjdo gjo e kam shiju, sepse dhe emri ishte i personalizum, miq të Ketlins, edhe në atë kohë njërezit nuk e kujtoshin që unë jam ma Ketlin, po isha Ketlina, sepse ishte emri dytë që Rozafa më kishte pakzu. E në pak nga vjen emri Ketlin? Nga Ketlin Turner, është një aktore që kënon këcen, edhe mama jeme gjatë shtatë zanis. Sa po më do gjithë sepse doja të thoi kushta ka vendosur e emër? Mama, që mama. Qenë, si duket e ka vendos pak fatin të me emrin edhe jam shumë e lumtur. Me emrin edhe me humën, janë dy gjana që pëlqej të vetë. Bur, në fakt dhe jo vetëm. Ketlin, më thuaj pak nga ke marrë këtë delin artit? Nga ke trashëguar, apo i e para që e nisë në sojtën? Ja, ja, jam shumë e lumtur, po familja jeme ka plot artista. Duke fillu të gjyshi jem, mama jeme është këngëtare operistike. Unë noshta nuk nosha fix rrugën e tyne të operat, të jeta ma klasike, po artin e kam përqafu për i tyne, po. Dhe ku ndihesh ti më mirë, ku e gjenë veten ti më mirë? Tek muzika, tek moderimi, tek aktrimi së fundmi? Këtë dosha me të thanë. Unë jam rritë komshi me Beb Shirokën. Një emër sugjesionues. Kush nuk e një. Një emër sugjesionues. Unë jam rritë të gjyshat e mi, Bebi ishte komshi edhe një mikë shumë i mirë i familjes tonë. Në atë kohë unë isha në kulmin e Ketlinit, sepse kisha emisionin, isha fëmija që më shë pjesë në çdo lloj aktivitetit, kënga, festivalet, shumë e lumtur për atë që bashkë më propozohet me marrë pjesë në fjalën artistike. E mbajnë mend personin e parë që të propozoi? Për të kënu? Kam dal vetë. Do të thonë ke vajtur vetë, pa të thirrur dikush. Po ta shpjegoj unë historinë. Bilbilat e vegjël, mama ime mësuese muzike, çote fëmijë të Bilbilat e vegjël. Unë isha 4 vjeçën atkohë, vetëm prisha çdo lloj provet. Ke qenë një fëmijë trazovaç. Po, deri diku, në ato momente unë dalë mikrofonë dhe thamë kam lanën më të keqen në botë. Është vërtet? Në farejt e lazë thotë, a ka më të mirë se Aida, po pse po thuk shto se në ana bjeni thashtë tanë fmit me këmu përveç meje. Atëherë me mëllë mu gojen, më thane, dele këna. Ta hoqën mikrofonin? Jo, absolutisht, më thane këna. Atë filloj rrugtimi, nuk ishim dhe akord filloj me familjarë të mi. Bashë në qakë ndove?
E kujtona, po, është e te për tani duket, të presë për jo, të pjesë. Kujtoj, më duket se Luleborën për herë të parë. Luleborën. Më pas e kujtoj shumë mirë, ka kënë Kur bie shiu në pyll, kënga. Cila ishte kjo këngë? Kur bie shiu në pyll, e pik, e pik. Janë kënë fmish. Bukur, bukur. Në fakt, më pas, si vazhdoj? Më pas, po të shpjegosha pjesën e aktrimit, Bepi... Po, aty ku ndihesh më mirë, po. Bepi thotë gjithmonë që Caitlyn mund të jetë shumë e talentuar në muzikë, po fusha që unë shof Caitlynin është aktrimi dhe ju mos u lollni me muzikën, po investoni te kjo pjesë. Sa vite përpara? Shumë, unë mund të kem kenë 6-7 vjeqe, kur Bepi e thoshte këtë gjo. Dhe mu më pëlqete, kura e thote, dhe shumë here kam mënu edhe me shku... Një aktor si Bepi Shiroka, për më tepër. Nuk përsëritet, Bepi. Absolutisht. Po, unë e kam mënu disa herë me shku për aktrim ose për regji, po, noshta, të kenë shumë offer artit, kam po edhe gjana që publiku nuk i shef. Edhe arti e gjithmonë është ta që i bukur edhe... Edhe studioja që nejna sot është shumë e bukur, por ka edhe pas studios ku ka Tejla, Ersin, jo çdo gjë është ajo që servirët në televizion. Pas studios që ne e pamit të bukur, të qytetit. Pa, pa. Vështë ka, sigurisht ka prapa skina, ndihen prapa skinat, lufta brylave, ndihet vërtet edhe në art, sepse ne shohim artin si diçka të bukur, si diçka që nuk duhet dëmtuar, të paktën si spektator. Kështu duhet për me kënë, do t'ishte shumë bukur, për lufta e brullave njëhet të kësmit, jo ma të të kërritonit. Dhe mama ta thash, ka kënë kanktare, është marë gjithmonë ma artë, unë kam kënë gjithmonë masaj, dhe duke pa qyshe vogël në atmosferën që shpesh herë kryohet, kam vendosë që me anjek pasionin tem, por jo me e këthin profesion. Dhe kjo është arsye pse as muzika, as prezentimi, as aktrimi nuk janë profesioni jem. Janë pasioni dhe jam shumë e lumtur që jam pjesë, por kjo më jep mundësinë mu afro dhe mu largu kur unë du, pa unë më. Por në fakt nëse do pyes unë për profesionin tënë, cilin mendon ti? Unë studioj për shkenca politike. A është ky vërtet një profesion i joti i të ardhmes, apo është thjesht një studim i momentit, që ti e ke parë për studiuar këtë degë, dhe pasaj nuk e mendon do është ta kesh si profesion në të ardhmen. Jeta nuk i dihet. Shumë e pa parashikueshme. Unë për momentin e pëlqej shumë, nuk është se nuk e gjej vetin tek ai profesion. Noshta më tepër te pjesa e diplomacisë, marrëdhënieve ndërkombëtare, jo fikse te politika, se mendoj se duhet dikush më jam pak e brish noshta për atë pjesë. Çfarë mund të bësh në të ardhmen? Diplomatë mund të jem. Në cilin shtet? Hajde mendoje tani, nuk e ke menduar? Jo, asnjëherë. Mendoje tani. Kur nuk e kam menduar hapjen e rrallës, më beso. Edhe sikur unë ti kisha menduar gjanat ashtu siç ti thua, unë nuk do të kisha bërë asnjë prej këtyre gjanave. Momentin kur jam më shpropozuar nga Rozafa që unë më bëj emision kur jam kanë 7 vjeçë, mama jeme e kujtoi si sot më porositi në shtëpi. Më tha, Caitlyn do t'i thu shumë faleminderit, po ti je shumë e vogël, nuk mundesh më e bë këtë punë. Thu jam me xanon kështu. Po ti vërtet doje ta bëja. Normal që doja. I thash po, në shtëpi dhe kur kena ardhur në zyrë i kam thënë po, unë e baj emisionin, si se baj emisionin. Pas këtë çelë. Edhe po ta mendoj xhanat kështu nuk e bën, thonë sa mendoj ti më çmi i morri e ka bën. Po si silleshi në ndërkohë me ty? Ti ishe më e vogla, kam përshtypjen, dhe ti ke hyrë shumë fëmijë në televizion. 7 vjeqe, unë nuk e kujtoj vetë dhe në ullin koltuqe, po mi tavolina. Si që ndronë të ambienti, ose më sak, duat të të pyës, sa ka ndryshuar ambienti ku bëhej televizion aso kohë, kur ti ishe 7 vjeqe, dhe ndryshë ambienti i kohës më të fundit tënde televizive për cjene dhe do të flasë? A ka ndryshuar, apo vazhdojmë të mbetet e njëjtë atmosferë në televizion, është ajo, nuk ndryshon asgjë? Duhet me kene sinqertë, sepse... Po, të sinqertë të duhem absolutisht. E tilë jam dhe nuk dinërsh. Koa kër unë e kam njësë televizionin, ka ke një periull shumë artë, shumë e bukur, edhe njërë punojësit e televizionit... Nuk e gjithë sot asë kohë YouTube, internet, i gjërat të tila, kështu që vëmëndja ka qënë pikërisht tek televizionin, ka përshtyve. Ditë aqë të bukra në këtë televizion, jo të kjo nërtes të e vjetra. Të ke vjetra. Ajo ishte një nërtes e vjetre që nështë e një fmi i vogël, nuk e ka asë qef me e pa.
Estetikisht, nuk ishte shumë e bukur për hir të vërtetës. Un kam kalu momente aq dashtun aty, so kam kalu edhe televizione tjera, ndoshta kam bërë emisione më të mira sepse un kam artur rit, mm-hmm. por kur un nuk e kam has atë dashurinë, atë miqësinë, mm-hmm. ishte në ajër, kuptohej ajo mirësi që përcillej. Ajo ka kënd diçka e mirë sepse momentin që un u rrita, mm-hmm. edhe vazhdova televizionin. Ishin pothuajse të njëjtit njerëz pjesë stafit, kupton? Ishin të njëjtit kameraman. Jo. Jo, jam kaq e lumtur okay. sot kur i shohim koncerte. Ata kujtoi ndoshta Kelvinin e vogël që edhe i prishte ndonjëherë punë se me provu jo te kompjuteri. Jo. A vazhdon Kelvin ta ketë përsëri të njëjtën marrëdhënie me këta ish koleg apo ka ndryshuar diçka? Po, ndoshta nuk e kam gjetë 100% tek të rit. Që kanë ardhë, sepse kanë gjetë Ketlinin e rriton edhe mund ketë ekzistu kjo pjesa e konkurencë. Po të pjesa që unë kam gjetë, vazhdojnë me kënd të njëjtit. Unë jam rrit, ato sot janë mama e baba, edhe vazhdojnë e njëjta dashamirësi. Ma dje një kolege e juja, unë kisha dy në të shfaqjes me Risa. Gjoni, banë një mshtetje fantastike, shpeshherë, edhe në rrjetet sociale, vazhdojnë e njëjta. Kështu që vazhdojnë ende pjesa e solidaritetit. Ketlin, flasim pak për moderimin. Një ndër elementet spikatëse të tua ka qenë pikërisht fakti që ti moderoje në dialektin Gek. Tani, më fol pak për këtë pjesë. Ishte një zgjedhje jotja, ishte një diktim nga të tjerët, a kishte pengesa, a kishte probleme, të sillte ndonjë vështirësi ty vetë? Unë kur nuk kam bërë diçka diktume prej tjerëve, sepse në qo se unë du me e bërë diçka që dikush më thotë, unë nuk di me bërë. Dhe në fakt televizion nuk bëhet i diktuar, për hirtë nuk di me e bërë, nuk... Unë a ke sot... bëhetur ndo njëherë se unë të ndërpresë, a ke bëhetur ndo njëherë pjesën e censurës në televizion, në ndo një moment të caktuar? Shumë pak. Në është ta njësa një emision para disa vitesh në Shkodrë që nuk ishte fix për mentalitetin e Shkodrës, ishte pak ma open-minded. Qa bëndë të fjallë? Ishte për të mirat edhe të këqijat e rinis Shkodrës. Mm-hmm. Ishte një rini e ngurë të aso kohë, komendoja, po televizionet nuk ishin ende të gatshëm për të pranuar formatet e tila? Jo, nuk ishte faj televizionit. Në është ta publiku nuk do të me një totalisht edhe atë pjesën e mira, po edhe atë shthurjen e rinis. Si ishin ende të përgatitur? Jo, nuk ishin përgatitur, edhe nuk asun nuk mula ma, ma mirë ta është baj, letë shofin atë Ketlin që anë mësu me pa, mdojnë kështu friendly, mitësore, qeshën, të mos nërojë natyrë. Po kjo është natyra jote e vërtet? Kjo jam unë, nuk është se, jam, kur nuk kam marrë një impostim tjetër në televizion, maksimumi jam thith pak më duk më adopt. Po kur në natyrë, kur në natyrë. Tani, ekrani thuhet që të nxjerr pak më të shëndoshur që ne jemi okej, apo jo, më të dobët, si ndodh? Ne dy kulmi elegancë. Okej, okay, mirë, dhe jemi në rregull këtu. Ketlin, për të rikthyer tek moderimi. Pa. Moderimi në dialektin gek. Moderimi në dialektin gek më ka natyrshëm. Unë mund të jem, unë shoh shpesh që rinia don me ikë për Shkodrës, nuk e don Shkodrën. Unë me keqardhje tham këtë, sepse mund të jemi një nga njerëzit që jo e du, po e dashuroj Shkodrën. Hajde, më bërtheua, të gjithëve. Pa fund. Shkodra e kanë te, e thamon, edhe kur jam eftu me, sidomos në Tiranë panele, edhe kur flitet për Shkodrën, aty dal pak për i vetë vetës, edhe nuk jam maja Ketlin e që bërish, sepse mundohem me mrojt edhe me mështet Shkodrën. Ka gjana që nuk shkojnë, nuk diskutohet, por jam alerg se më ramun e pa Shkodra, Shkodrë, kur tanë Shkodrën bëhen bashk. Ma pojnë pak për mbrëm, si vajti? Ishte tek spektakli i Sander Ruqit. Po, të Turbo Show. Unë e kam thënë gjithmonë, e kam thënë edhe në shesh, sepse aty është, mendoj për ne prezantuesat, është risku më i madh, sepse në televizion, në studio, ti prezanton, flet, po ndoshta në shtëpi ashtu të shohë, ti nuk e ndin, nuk e shef të reagoj dhe shkon i qet në shtëpi. Kur je në shesh, ti shef reagimet e tonë. Ndjen atmosferën drejt për drejt. Edhe unë gjithmonë e tham që publiku i Shkodrës është shumë interesant. Pse që ka interesant publiku i Shkodrës? Po ta shpjegoj unë. Unë nuk e kam pa kur në iherë. Para diçka shumë të bukur, tona e indiferent edhe duke mos reagu apo duar trukit. Ama nuk e kam pa kur të diçka që nuk është e bukur,
Tu duar trokit apo tu e mbështet. Pra është një i gjykues i mirë. Është gjykues sepse nuk ka familje shkodrane, po artista. Edhe në qovë se nuk janë artistat mirë fil, janë ardash, su që e njofin shumë mirë artin. Edhe kjo i banë ata me kenë ma kritik në është, ma kërkusa, dhe mëram publiku e tha fjallin e vetë, mëram edhe për mëram. Qa po bëje mëram? Teatri ka kenë plot, publiku ka kenë aqmitësor, unë e pëshifësha përvec se kishtë reagimin salë, kishtë nërhymje për publikut edhe në këthimet e përgjigjeve gjatë skeqeve. Dhe kjo sigurisht është një atmosferet buër, besoj edhe për vetë pjesë marësit e skenës. Asë nuk diskutohet, momentin që publiku nuk ta jep, të duket, unë e para, kur publiku nuk është aqë mështetëse dhe kur publiku nuk e ka atë kulmin e duar trukitjeve apo të busqeshës, unë kur nuk tam keka publiku keqë. Thamë pas ka diqa që sonte nuk shkoka të ketlin, po tjetër. Do me thënë, kur është publiku jo mirë, ose kur nuk të jetë atë feedback që ti pret nga publiku... Asë nuk diskutohet, kur unë jam prezentuse, mundohem gjithmos dhe mos kur janë tëri, qofshin këngtar, apo kur zdoj që delin sken, i them gjithmon për parë që janë artista tëri, kanë nevoj për mështetje, gjithmon kur kemë shtetin e publiku, ti e maj sigurët në sken, e shion ma tepër dhe kurat, ti e shion atë që banë sken, e jep ma mirë të këtë. Po si është të jesh pjesë e teatrit Mingjenia? Atë kapin të njëherë emocionet? Ma gji. Gjitha të teatr? Ma gji. Ndërko? Unë mund të them diçka, kam provu baja gjiskena, edhe ja Shqipnijet, po edhe palatin e kongreseve, e tjerë. Ma gji është të teatri ka, është... është ndryshë? Ashtë shumë ndryshë. Nuk e di unë edhe kur teatri është bosh, prap kam një këshu... Atërë, kjo s'ka të bëj me numërin e spektatorve, po me dhojnë e publiku që është atërë ka përshtype. Asë që diskutohet, asë që diskutohet. Dhe unë mendoj se përgjësisht publiku në teatr nuk është e thënë me zhargon publikur dhe që do. Sepse teatrin nuk është se e përgjafon... Nuk është si stadiumi. Nuk është si stadiumi. Dhe në fakt nëse përjashtojmë këtë publikun e Shkodrës, kush publik tjetër të ka bërë përshtypje? Ku do, ku ke vajtur, jo vetëm në Shqipëri? Ku jenë ndjerë më mirë përveç Shkodrës dhe ku jenë ndjerë ndoshta më ftohtë, më akullt në ndonjë publik tjetër? Tu me të thanë një histori të shkurt. Për para disa vitesh më propozohet me marë pjesë një festival në Kalabria. Ata janë në origjinë shqiptare. Po, Arbresh. Edhe mund them se aty unë kam kënë 8 vjeqe, pa mamen, pa baben, vetëm me stafin me vete. Edhe më besoj nuk e kam një as pakat vetmin, as shiketlin nuk e ka publiku në vetë. Pra është një publik i veçant edhe kë? Pa fëm një këpritë. Unë në të kohë isha pjesë e qenës kulturore të fëmive dhe për mu ishte kulmi me kënu pa profesor kujti Malin për balë. Edhe isha mësuishë në momentin që e qeshte isha shumë mirë. Momentin kërë e shifësha që e më shëf disi që diqë, ka diqka që nuk shmanë. Dhe stresi që e nuk ishte atë, pa familje në isha, më në thosha si do t'ja baje, kuptom, po varja, nuk më njef kushe dhe s'ka problem. Por aqë më ka shiju ajo natë, nërësop në një qytet tjetër në Itali, në Kozenca, më ka rastis që me kem pjesë e një festivalit, më mirë prit shumë shumë mirë, sepse ata nuk e dishin që unë jam shqiptare në të festival, nuk e dishin asë që jam shqiptare, asë nuk isha mi 18 vjeqe, sepse festival ishte për të rritën. Kam fitu edhe qmimin e parë, bile unë kam një falenerim për Ozafën, sepse kur unë erda për Italijet, ata kishin bëhe lajme dhe në kishin mështetat shumë për qmimin. Por ata më mështeten shumë si publik, sepse nuk e dishin që jam shqiptare. Në momentin që unë morve që unë jam shqiptare, kishte bajagi, probleme, por... Po me gjitha të nëse i referon një publiku ku... Nuk e ndjerë, ndo është shumë gratësi. Publik që s'kam ngri... A ka patur? Po, ka pas, ka kajnë edhe vetë publiku i Shkodrës. Mund të kujtoj një organizim, nuk po ja pëmër, një fest që shpesh herë organizohet në shesh. Nuk e di, në është të ishte faj jonë që organizume në atë mënyrë, në është të ishte edhe moti, ishin shumë asy. Ajo mund të këtë qënë, ndo është të... Një nga ato nxarë e kutie mbajnë mund të faktin që publiku më përshë... Jo e maj mend, po jam penu që e kam marë përsi për me prezentu. Êshtë tjera parë që e thua? Po, është tjera parë që e tham.
isha në skem edhe nuk mbite e keq për Caitlynin, sepse prap, kur ti të prezentu gjatë tanë kosë, nuk preq që publiku së herë ti dejo, doli kjo. Po, mbite e keq për ata që rishin 2-3 minuta në skem edhe ikshin, nuk e mërshin atë knatësin. Në bështetje nga ala e publikut. Edhe isha bajagin pozitë, sepse nuk isha asë jo Caitlyn që isha e lirëshme me ta, që bashkëbisedosha apo bashkë humor, asë jo Caitlyn e ngurtë, sepse ata ishin vetë ngurtë, s'kishin nevoja për ngurtësinë tënde. Kështu që kjo mund të konsiderohet njëra nga ato ngjarje, por në fakt kemi ecur kaq shumë bisedën dhe ti duhet më kuptosh më së miri sepse ke qenë pjesë e televizionit, por është momenti, kam përshtypje, nga regjia për të parë disa nga fotot e momenteve të ndryshme nga ana e Caitlyn, dhe e nisim këtu me pamjen prej modeleje. Ma komento pak? Po, si s'po ta komentoj. Mund të them se unë modele nuk kam as për masa, për me ken. A ma këtu si dhe as gjë mangut, as në studio dhe as në foto. O, faleminderit shumë për të. Mund të them se make-upi, pjesa estetike, është një nërë gjana që unë bëjmë me qef. Po, raportin me aparatin fotografik si e ke? Aqë të mirë, sa nështëta e te proj pak kur kam një aparatin. A je fanatike e ruajtjes të fotografive? A e ruajnë kujtimet? I ruaj, nuk jam veçur, jena familjaresh, mund të them se në shtëpi tonë ekzistojnë kutija plotë për plotë me foto, gjatë rritjes të me... aktivitetet, me vite, Caitlyn viti kaq Miss Albania, Caitlyn viti kaq Miss Globe, gjenjë i vogë, kjo janë gjitha trujtë. Tani, Caitlyn, si natyrë kureshtare, që ja, duhet të pyes për një vajzë, cila del vazhdimisht në televizion, është pjesë e televizioneve, jo vetëm lokale, po dhe kombëtare, natyrisht edhe garderoba duhet ketë një vëmë të malë, kam përshtypjen. Flasim për këtë pjesë? Po, si s'flasim, sepse është një nërë pasionet e mija, le të themi. Garderobat e femnat ruajnë një vend special, kur diskutohet. Po, kur je edhe në televizion, je deri diku edhe ma e presionume. Ke një arsye edhe më tepër, pasaj përpatur një garderoba më të malë. Mu më kujtohet, isha vetëm 15 vjeqë, edhe publiku në i herë nuk don me e kuptu, nuk e kuptën se sa e lollë shma është me bëjë emision, nuk e kuptën se si është tjesht... Hajnë tuaja, spjegoja, publiku, nuk është da që letë. Unë sot nuk kam emision dhe e thamë pa problem këtë pjesë, po duhet atë shumë t'ja qani halli në i herë prezentusve, sepse kur nuk ke një staf mas vetës edhe shofin shpesherë në televizionet mlaja personajët kurume, po harrojnë se sa vetë janë pas tyne. Nërsa, kur i bënd tana vetë, është ma tepër në atë kohë kur unë isha dhe në shkollë, nuk isha gjdo herë kohë as t'isha që krehon, asaj që lyme, nështë edhe veshjen, ishte disi ma casual. Cita ngjyrë dominon në garderobën tënde dhe në përgjithësi? Ezeza. Ezeza. Ezeza, po ka marrë bajagi kritika për pjesën e... Jo, është veshje shumë klasë, në fakt. Më jem shumë mirë. Po, njerëzit shpesh herë më kritikojnë, jo ma lërë kësë sot unë njësa me një fustan zi, këtë të ti. Si, vërtetë, këtë ndryshuar. Më tani këtë din qilu. Këtë ndryshuar në momentin e fundit. Si reagon për balë kritikave? Me shumë sportivitet. Unë mund të thamë diçka, tanë kena drejte edhe tanë e bajmë, diçka e që nuk në pëlqenë, ne e thona. Unë si Caitlyn, nuk është se vite Mario dhe i thamë shife, aja kapelja nuk duket mirë. A prire njerëzin vërtet të bëjnë kritika ndoshta, ose të mendojnë vetëm për të kritikuar, le të themi, se sa për të menduar edhe pozitivisht? A ka një tendencë vetëm kritikuese, apo jo? Unë nuk i kam problem kritikat, thëmë vërtetëm, ka shpesh herë, së do mos në rjetët sociale, hasi këtë pjesë, dhe është ka mu më vjen keq, është sepse nuk ka është një adres me emrin Mario Gjini që më shkruun, po është Shkodër 2018, e kupton, edhe ato janë të prirën, nështë vetëm për të kritiku. Po, në qofë se mund vjen një person për balë, më thoi që shife Caitlyn, kjo nuk shkon, kjo është, unë në i marrë me shumë sportivitet, sepse në njëna anë edhe të rrisin, por nështëta është fatë, po ndi edhe mi balancu, ko pas rrasë se ku edhe mund të kemë marrë si kritik, nështëta nuk shkojnë flokët në këtë stil, po unë një he mirë,
Pse ma ke thënë, thëmë faleminderë, s'po ne bëj prapë. Ok, edhe më mirë. Nuk ka se jam shumë ndikume te kjo pjesë, nuk e vuj. Ok, ndërkohë shohim një tjetër foto, këtu kam përsyrë nuk je në Shqipëri, duket si kotor më duket. E, ke apo... shumë drejt, okay. Ishte një ditë shumë spontane në Shkodër, që me shoqin të emë umlome dhe vendosme me shku në Malinë pak. Mm-hmm. Jam me kapele, kapelet janë një pjesë shumë e dashtë në jemi, i kam shumë qef. Ultimet po ashtu edhe makaronat. Kështu që aty janë tre gjana makarona kishte. Unë mund të ha tre vakte ditë makarona, po nuk e vetë, jam e beson, kështu që është ushqimi është absolutisht nga të preferuarit e mi dhe sidomos makaronat. Në fakt, Caitlin, ku preferon të shkosh, ku preferon të lëvizësh në përgjithësi, në pjesën verore, nuk e di se si e ke patur, të impenjuar apo çfarë? Unë jam... Apo të relaksuar si për ju? Unë jam natyrë që nuk du shumë kome me nu diçka me e bau, se me shku dikon. Në qovë se ne i naktu edhe unë jam lirë shumë më vonë, ne mund të shkojmë noshta me lviz shkurt, sepse ne e kam një punë, po kur nuk jam ohoj vedit këtë pjesën me, me knaqë Caitlinin, sepse kjo më bërë me kënë është edhe ma produktive në gjone që bëjë. Dhe të jep energji të reja. Nuk kam fix një diçka fixe që këtu janë vendet që unë shkoj gjithmonë, një në vendet që unë pelqej pa fund me shku edhe që gjithmonë e reklamoj sepse është edhe afër Shkodrët, po është një vend aq mikprizë, unë një e mirë është Thethe. Absolutisht, është një vend i bukur dhe madje ne kemi patur edhe materiale për Thethin në emisionin e sezonit të parë në Login, kështu që duhet të shkoni ta vizitoni Thethin. Më pëlqejnë shumë zonat malore, i kam shëtit bajagi, nuk jam shumë natyrë sportive, por kjo nuk më lënë. Ti qënë tek syri kaltër, gjërat të tjilë, tek Thethi? Po, po, Thethin e kam shëtit plan për plan, kam shumë miq në Thethi. Bilat jenë të njofin për Caitlin. Po, njërë, të shkosh drejt tek syri kaltër. Po, kam shku me fustan. Besimi po. Ndolli ndonjë incident gjatë rrugës? Jo, sepse kisha miq që jetojnë atje në Thethë dhe e njohin aq mirë rrugën, isha e porositur me çdo. Unë pata një problem në fakt në syrin e kaltër, vajta me ca atlete po që ishin për qytet dhe gjatë gjithë kohës pasaj përmes një incidenti duhet thënë, pata një ndarje të atleteve kështu dhe vetëm unë e di se çfarë kam hequr, kështu që bëni mirë ti merrni masat kur të shkoni. Jo, edhe unë te syrin e kaltër dëshira për me bë foto sa më të bukura. Ama dalin shumë të bukura. Shumë bukura, po uja shumë i ftoftë. Edhe unë nuk kisha guxim me një minutu, mirë por shita të bë foto. Që që u lava se u lava. Ok, mirë, nuk e di nëse nga regjia kemi foto të tjera, dhe e shohim këtu në momente redaksi, po kam përshtyve e konsumuam pak pjesën e pushime verore. Tu jemi pra ndetit, të? Po, po, jemi pra ndetit. Në qëfar vëndit? Në Sarand, kjo është një foto që s'ka në do me thanjë në fakt, po momentin që e kam postu, nuk isha një foto për të publiku ma... A poston shumë në rrjetet sociale? Po, jam bajagi aktive. Ok, ndërko nuk e di nëse kemi përsëri ndo një foto tjetër nga ana e regjis, kam përshtyve kjo është e fundit? Ok, kjo është e fundit tu, po lexon revistë? Jo, është mënyja, po mënyja, aty jam në Bosnjë. A dhe Bosnjë shumë e bukur, si vë. Shumë e bukur është. Edhe mënyja ishte absolutisht në gjuhën e tyne, unë nuk po kuptosha gjysë fjale, po me që kisha një celular që më kishte drejtu kamerën, të shumë bëjë si e interesume për mënyjë. Që të përqeu më shumë nga Bosnjë? E konsumove atë kafe në Bosnjake, që është si tipike vëndit të tyre, në gjësën me kafe në turke? Jo, sepse unë jam të guzhina italiane. Edhe... Në guzhina italiane morë edhe në Bosnjë? Po, edhe të stili jetes jam bajagi e një kume nga Italia, ma dhja dhe kafe në pime dy hurta si italian. Mirë, ne jemi ka gjvon me kohen, po për këtë e ka fajnë edhe Caitlin, këshu që... Po, se këshu s'kina goja, s'njeni. Êshtë momenti për të vajtër tek hapësira pik pamja dhe do të kemi disa foto, kam përshtypjen simpatike, që do të mundohet të na jap një mesaj Caitlin, si pas perceptimit të saj. Dhe jemi tek kjo pikpamje e parë. Si e vendon? Ç'a shikon? Duket e zemëruar kjo vajzë.
Adisim, që nuk e njohim. Adisim duket, mi e pidejnë... Êshtë lodhur nga kamra? Një person, jo, një person i lodhon, por që kam lugojen, sepse nuk don me fol, edhe njanin sy, sepse nuk don me pan, ose nuk don me shtu irritimin që ajo ka. Kështu mund të shikojë, në fakt edhe unë, eci me një pikë pamje tjetër, sepse koha na limiton. Syni, mendoj se gjithsekush e shef botën me ngjyrat e veta, edhe ashtu si çdon vetë. Thuhet të ndërpres, thuhet që syri ka energji, për cilë energjia beson tek energjia që për cilë syt, ndoshta edhe pa dashur. Te buzëqeshja dhe te syni janë dy gjëra që unë gjithmonë nisem kur e përcaktoj një person. Dhe në qoftë se shikimi i syni dhe buzëqeshja mu më japin cilëtërsi, ai person ka një plus patjetër tonë. A ke një raport me ndonjë ngjyrë të veçantë sysh? Për shembull, njerëzit me sy të qelët nuk duhet besuar shumë, thonë. Jo, unë mund të them diçka, që sytë e errët më duken më shpresë, sepse dhe në momentin kur mushën pak me lot ose janë pak më tremun, flasin më shumë, por nuk më pëlqen me vu etiketime që janë besim. Okay. Eci me një pikpamje tjetër ndërkohë nga regjia dhe shohim, kemi shumë portokaj. Oh, kjo mi e pat bota... A shfruti joti pëlqyra, apo jo dhe? Po, ashtë i pëlqyme, ma dje mund them se shumë shpesh e njësi nadhen me i langë portokallet. Edhe mi më kujton shprejen bota, është portokall, gjanat silen, e burë, kjo. Ban mirë, gjanë mirë, jep energji negative, energjien negative do të mërsh. Absolutisht. E unë e besoj këtë. Jam i të njëtit mendim, edhe ndërko e cimi një pikpamje tjetër, ndërko nga regjia dhe shohim se ku do t'jemi e me këtë do t'jemi ndërko. Sigurisht, portokalli është një nga ato fruta që në fakt mirë, kemi absolutisht këtë kohen e pakët nga ana regjisë, po më njoftojnë, dhe portokalli është nga ato fruta që sigurisht i konsumojmë të gjithë, por nëse të pyes për fruta që ti i dashuron vërtet përveç portokalli, sepse portokalli na imponoi pak me foto që na dori këtu. Unë mund të them diçka që këtu nuk jam një shemë për të marrë, sepse jam një njëri që nuk shuhem për së ushem shneqem. Nuk të bëqen fruta që? Nuk bëj shumë mas frutave dhe përimeve. Ma shumë mas brumrave. Dhe një nërësip se unë i du malin është pikrisht flia. O, se gjëve mirë është. Po, frutat mund të përmeni frutin e pasionit, nështë. Qërshit, janë në i diçka, nuk e se o, e shofë edhe egzaltohem. Oke, mirë, janë qërshit të mija, mos më shajt, lutëm. Jo, janë shumë të mira, edhe mund të them se kur isha e vogël i kisha atë qef, sepse mund t'i përdorësha si vath, se mund vesha vath më lej edhe vesha qërshit. Tipike fëmive të veqe që bënin dhe fakt lojra të tila, ndërko, nuk e di nëse nga regjia, kemi më pikpamje apo jo? Nuk kemi, atëherë është momenti. Nuk kemi, oke. Është momenti për të vajtur tek një hapësirë muzikore, dhe në këto raste, sigurisht, kur kemi hapësirën e të ftuarës, edhe hapësira muzikore do t'i dedikohet të ftuarës, kemi përzgjedhur Ketlin këngën Zemrën Lemangat, një pjesëmarrëse në këngën Magjike. Po. Flasim diçka përpara se ta transmetojmë? Kënga Zemrën Lemangat është një këngë që mua më është bërë dhuratë për 17 vjetor nga familja jeme. Kënga është e kompozuar nga Adrian Hila, nërsa teksti është blej një labelit kosovar, sepse Adi nuk ishte dakord gjithmonë me këtë Zoe Lejkon tem, edhe do të me nxjerrë një Ketlin tjetër. Mund të them që nuk ishte fix Ketlin, ta jo kënga, unë thjesht nështë pjesa e llastimit, më falni, pjesa e llastimit, po... Zemrën Lemangat është një këngë që është projektu që Ketlin të aknojnë, për nuk ishte fix kënga e Ketlinit. Kështu që kjo është ajo që mund të themi ne në përgjësi për para se ta dëgjojmë këngën. Pastaj, a ishte kënga vërtet e Ketlin? Do të gjykoni ju, si pas shies tuaj, kështu që e dëgjojmë dhe shiojmë. Jemi rikthyer për të folur vetëm për 2-3 gjëra të vogla, duhet të pyes Ketlin. Je tifoz e futbollit, ndjek Vaznin?
Sepse po luhen në këto çaste përballë Dinamos, ka një ndeshje. Un du çdo gjë që Shkodra ka, aq më tepër që Vllaznia është themelu dhe është bashkë me Shkodrën. Nuk jam tifoz e futbollit absolutisht. Më vjen shumë keq për rënjën e kategorisë sepse i ka prekur të gjithë. Absolutisht. Po nuk më them se, po, ma dje mram të këshoj i Sandrit, ishte një pjesë që i dedikohej thuj se totalisht Vllaznis edhe shifshe reagimin e publikut në sal, ishin aqë sot indinjum për ramin e Vllaznis. Një simbolet të Shkodrës për herë të vërtetës, edhe Vllaznia është një nga simbolet, ashtu si Kalaja e qytetit. Mirë, duhet të të thumboj pak, por para nuk është për natyrë. Para se të thumbosh, ta them diçka se e një me e thanë. Po fliqa për shohën e Sander Rushit më ramë. Gjej rastin, studio tane, me që ashtë shumë shpet, ftesa jote. Kam një falenerim shumë të malë për Sandrin. Aqë të malë, sa nuk gjej fjallë. Për vetë se pati shumë besim të unë, sepse nuk ishte e thjesht, unë kam aktorë dhe herë tjera në teatër, por kur nuk kam kenë pjesë një komedijet, dhe kur nuk kam provu me kënu, me këcyë dhe me aktru një kosisht. Ishte e vështirë, kam bërë shtipjena? Ishte e vështirë, kam bërë qef ma shumë se asë një herë. E ke shijuar? Falë Sandrit, unë e provova edhe kam pa një publik aqë të knaqën me Ketlinin dhe kjo më ka bërë me kenë mu një Ketlin në qilë shtatë sa edhe të kangë që knova më rapa u shifte që isha shumë egzaltume. Shushe... Oke, tani nuk të lë absolutisht pa ikur, pa për të pyetur edhe për në lidhje me qa ishte ajo pjesa për mos pjesmarje në festivalin e radio-televizionin shqiptar edicionin e kaluar nga Castro Zizo, qa ishte incident apo qëfar? Ma sjego pak po, se si, e u ba lajmë ishte pjese debateve në parlament. Edhe portalit shumë. E po, edhe portalit. Mund të them diçka, në i herë kur gjanat nisen me dëshiren për me të ba keq ty, a ishte kjo vërtet tendenca me cilë ishte njësër festival? Po, gjaja ka kenë tendencioze, sepse s'kishtë asë një arsy për mos pranimin e kanës. U thasë se teksti ishte pak i ashpër, po nuk ishte hera parë që ka tekste që flasin... Për që bëdhëm të fjallë teksti? Teksti ishte për një emigrant që kishte ikë, sepse thote që burgun e mjerimit nuk mujta me e ka përdi. A i ka ikë, është tja shtetit, ka kryu një familje atje, thot i kam vuajmë e djallit në Arber, që e me ditë se prej ku e ka prej ardhjen, në jem i huj, thot, këtu ku jam, e në jem i huj edhe në vend tem. A është menduar që kënga ndoshta të bëhet akoma më e madhe, duke qënë se festivali nuk i dha mundësin të pak të më të bëhet me videoklip, të këtë mundësi edhe publiku të dëgjohet më tepër? Ne e menume që këngën me e ba videoklip, edhe pothuj se nisë me gjirimet, po... Kanga e u bë pjesë është muzika e një shoqate për grashë, nuk po ja për emre... Pra ka fituar baka shumë vëndin e vetë. Po, ka vëndin e vetë, në ishim ftum shumë televizione... është folur gogja, pra ndaj... Kanga bërë një atë shumë zhurmë, sa nështë apo të kishte kënë pjesë marse, nuk do të kishte padur të njëtë një aportë. Shumë. Shushit sa, shku njësën me të bakesh, të bajnë ma mirë, ne shiume dhe pjesën e ftesave. Dhe keni marë feedbackun pozitiv nga kënga. Mirë, tani do të ndalim të kë hapsira 20 pyetje dhe me një herë më pasër i këtemi këtu për të thumbuar tani këtë linjë. Këtë linjë. Kolegu që të donë më fort dhe që e donë më shumë. Mere për muzikën, në artë, në përgjësi, në karënci. Shumë interesantë, kolegu. Po, ta them këshu, unë mamën këngëtare e kam. Kolegi i bjenë takim, në artë, që që besoj se person që ma donë më shumë të mirë në jadu nuk ka. Dëshurim e pasër. Bëje një sharje në dialektin shkodranë nëse mundesh? Apo së vjen të një? Sharje? Po. Më dhe së pare shaj. Të raft e mira, thona, në përse është asë shamje. Jo, kjo është diçka pozitive. Qëfar duhet të ketë me pa tjetër një mashkull për ty? Nanën fizike, apo edhe në karakter, po kam përshtypjen në takimin e para ana fizike, është ajo që bje më temë në sy. Ta ana fizike duhet ketë një bosheshje solare,
edhe sy që shprehen. Ok, cila shenja horoskopit je? Virgjëresha. E ndjek e lexon horoskopin? Po, jam edhe superstitioze, besoj edhe në horoskop. Në cilin superstition beson më tepër? Kjo nuk është e një zeqes. Unë nuk ha kur të diçka që është e plasën. Ma di isha në tropoj, edhe ata janë pak, mund të them, njërës disi të zërë. Dhe në momentin që unë thira kamarjerin, me thënë se nuk mund të hati kjo pjatë, se pjatë është e plasën. Dolin të kjo problem? Më ka pa një mënyrë që nuk e di ti kisha fanë, që di se që. Vashdo, më thëmë, ha bukurë edhe i po. Mirë, tek Macja Zez, që të ndërprejtë rrugën? Po, edhe të gjitha besoj. Tek kësë përsisjo besoj është. Mjen kesë, unë i duhe dhe kafshë shumë. Nga ku që rrethohesh më shumë në jetë? Nga meshkujt apo nga femrat? Unë jam femën mas 100 vitesh në fis, janë rrëtës meshkujsh. Ok, nga meshkujt. Në shëqni kam shumë shok edhe kam shumë mirë nga meshkujt. Ok, cili koleg ka flirtuar së fundmi me ty? Përbalë një vajzë të bukur, përvecë se sigurisht me aftësi të jarëzakonshme, naturisht duhet këtë padur edhe kolegë që kanë flirtuar. Unë të rajnë që ose them që nuk ka nëllë, po mënoj se zotësia e femnave, po në këtë rast edhe e kolegeve është me i kalu situatet me sportivitet. Cilat janë tre gjërat që të karakterizojnë ty në gjithë të kuptim? Me tre fjallë. Po... Muzika latine, edhe jeta aktive, mund tjetë një diçka që është gjithmonë pjesë e Caitlynit. Dy për tyre, edhe një e qeshur, do të thoja. Po, jam në solare gjithmonë. Okej, për qëfar do të lije muzikën? Për cilën arsye? Në qofë se ajo është ka unë baj jeta, sepse mërshë muzikë nuk ashtë e letë, do të një kote të kë familja jeme, qofë se familja që unë kam edhe taja që njëse do të nërtoj. Për familja? Për familjen do të kisha lanë. Sa fëmijë dëshiron të keshë në të ardhën? Katër vajza. Kam edhe emrat godi, për mos më pëtë. Unë gëmë vetëm bashorti. Okej. Për qëfar do të kritikoje baban tëndë? Vetëm për ditë shka. Sepse të dy e kanë faktikisht, janë natyra bajagit buta edhe shpeshjerë njerëzit e keq kuptojnë. Ne kam edhe unë këtë, nuk mundë me ragu, edhe njerëzit janë më të ashpër se na shpeshjerë edhe ne marim në shtatë pjesën më negative edhe nuk e japim dhëtë. Heshti, me kalojmë disi ma me buci. Po me që po ma kujtonë, e kam edhe i tjetër. Ok, njësja, tani, të gjitha. E kam pra për të dy, që më kalën fit vetëm. Rita Ora apo Dua Lipa? Rita Ora. Qëfar do të bësh pas emisionit? Që po transmetohet drejt për drejt? Pas emisionit do heqi make-upin edhe do pi një kafe me mami. Ok, mesajin më i fundit që të ka ndërguar në inbox. Qëfar natyre ka padur? Në Facebook, në rritë sociale shkarëci? Videot edhe fotot e natës mramshme. Ok. Qëfar ditë të gatuash, nëse ditë të gatuash? Jo, nuk kemi njërë. O, bërejkon që bajon. Me qëfar? Po s'baj, Maria. Unë baj. Mirë, bërejko ishe shumë e mirë. Edha i që nësot dhe për emisionit. Kornfleksat me qumë, që i kam specialitet. Oke. Kur të kanë falur për her të fundit dhe për qëfar? Me këtë duham të kuptojmë edhe nëse jenë një natyrë që kërkon njësë. Po, kërkoj njësë, edhe jam shumë maj lumë të në kur jam më në rastin që kërkoj njësë, sepse nuk e kam problem, them falë, jam shumë e lumë të në të kjo pjesë. Hera e fundi shumë kanë falë, ka kemë para se marën këtë emision, edhe ishte pikrisht 9 a.m. Sepse... Bërë shumë shere me sa duket. Jo, nuk bëj shere, bile baba ka e shpërje e thotë edhe të fmi si Caitlyn i rrisë, sepse jam bajagi fmi binën, por nga shurari ishte bajagi heret, edhe unë nuk isha hangër bukalo, isha, unë kam e shku në 4 e gjysë në mision, nuk kam hangër, nuk i kam të ishat godi. Më dojnë që jo një, por 2 pyetje. Oke, falë. Rapsh, më dojnë që 2 pyetje, qëfar hangër e sot për drejke? Makarona. A bëjmë si kur s'kemi të gjuar edhe për në gjyre në tënë dhe të preferuar? Po si, po si. Cila është? Ashtë e zeza. Oke, mirë. Kujt do i tremeshe më shumë, ujt apo zjarit? Zjarit. Dhe fundit, më këndon pak këngën kur përëndon djedi, po t'jemi bashkë në të dy. Unë së ndimoj shumë, po. Nuk ka problem. Sepse e kam kryer karrierën time si këngëtar i përsosur. Po t'jemi bashkë në të dy.
Do na shikjojnë me zili, e do na flasin në sy, sa duhemi unë e ti. Bravo, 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 Ketlim, pasaj fillon ajo muzika. La, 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 la. Shumë e bukur, në fakt është një nga këngët e mia të preferuara, absolutisht. Unë dua të të falenderoj, edhe pse nuk e marr gjithë kohën e emisionit, je nga të paktat me cilat e kisha menduar në fakt një hapësirë pak më të shkurtër, ndërkohë që tani është marrë pothuajse gjithë hapësira e emisionit, por ishte vërtet, më besoj, një prej atyre bisedave shumë të këndshme që kemi bërë. Nuk e di si ka qenë për ty. Por unë e thash edhe në fillim, por mua gjithmonë rikthimi në televizionin Rozafa është knatësi. Gjithashtu edhe në studion tana, është hera por që unë ve, jenë në prezentusat më original. Të falenderoj për te. Dhe jam e lumtën që Shkodra ka prumje tila. Të falenderoj edhe një herë dhe jemi rritur absolutisht edhe për projektet të reja, ndërkohë që ne së bashku do të kalojmë tek një tjetër hapsirë dhe do t'jemi me Lindën, ajo është e vogël në titull, po jo e vogël për muzikën që bën, dhe me një herë më pas do të ndishtë një insert që bën fjalë për vetmin se si mund t'a kaloni ato. Never.